I nderuar zoti kryeministër, Të nderuar të pranishëm, të rinj dhe të reja të Rrogozhinës dhe Kavajës, unë quhem Endri Demarku, kryetar i Kuvendit Rinor për Bashkinë Rrogozhinë. Shumë faleminderit për pjesëmarrjen ditën e sotme në këtë super aktivitet. Sot është një ditë e veçantë për ne të rinjtë e Rrogozhinës dhe Kavajës, sepse kemi mundësi të jemi bashkë, të dëgjohemi dhe diskutojmë për të ardhmen që duam ndërtojmë. Mbi të gjitha një të ardhme jo vetëm për veten tonë, por për mbarë komunitetin tonë ku ne jetojmë. Më 11 maj, qytetarët e Rrogozhinës dhe Kavajës do të votojnë. Dhe ky nuk është thjesht një proces teknik, por është një akt besimi. Një moment ku të gjithë vendosim për drejtimin që duam të marrim në jetë. Ne si të rinj e dimë fare mirë që vendimet e sotme ndikojnë në të ardhmen tonë. Prandaj, pjesëmarrja në zgjedhje është një detyrim qytetar dhe më shumë se kaq, është një mundësi për të forcuar zërin tonë. Unë personalisht, por edhe shumë të rinj që unë personalisht përfaqësoj, e shohim datën 11 maj një mundësi për të mbështetur vazhdimësinë, punën e bërë dhe projektet që kanë nisur të marrin një formë konkrete. Në këtë kontekst, numri 5 nuk është thjesht një numër në fletën e votimit. Është simbol i një rruge që ka nisur dhe duhet vazhdojë. Është simbol i punës së përbashkët, i vizionit për një Rrogozhinë dhe Kavajë më të zhvilluar, më të hapur ndaj të rinjve, më dinamike dhe mbi të gjitha më të drejtë. E kemi parë në terren se si mund ndryshojmë gjërat kur ka vullnet, kur ka bashkëpunim dhe kur rinia përfshihet. Ne duam më shumë mundësi për arsim, për punësim, për kulturë dhe sport. Dhe për këtë, na duhet leadership që e kupton mirë rininë, që i hap dyert dhe që i jep hapësirë për të kontribuar. Ekzaktësisht si leadershipi i Partisë Socialiste, që këto 12 vite ka treguar se di se si të veprojë me rininë. Të gatshëm për një Shqipëri europiane dhe për vizionin tonë europian. Dhe rruga drejt Europës fillon nga qytetet tona, nga bashkitë tona, nga angazhimi ynë lokal. Dhe për këtë jemi të bindur që më 11 maj do ta kemi si një detyrim moral dhe qytetar që vota jonë të shkojë për numrin 5 dhe për Partinë Socialiste të Shqipërisë. Le të jemi të gjithë bashkë për Rrogozhinën, për Kavajën, për rininë, për Shqipërinë Europiane. Faleminderit. Tashmë japim fjalën kryetares së Kuvendit të Shqipërisë, zonja Elisa Spiropali. Përshëndetje të gjithëve. Është shumë bukur të jemi këtu së bashku në këtë plazh të mrekullueshëm të Spillesë, ku përshëndes jo vetëm gjithë ju që jeni këtu nga Rrogozhina e Kavaja, gjithë të rinjtë e mrekullueshëm, vajzat dhe djemtë, por edhe ata që po na ndjekin me ftesën për të na u bashkuar. Dhe ftesën për të na u bashkuar nuk e bëjmë në emër të dallimeve të vjetra, ku shpesh të rinjtë gjenden të huaj. Politika tingëllon si një fjalë e keqe, apo pjesëmarrja duket sikur është një angazhim i cili më shumë të sjell telashe se sa të mira, por faktet kanë treguar që e kundërta është e vërtetë. Kur të rinjtë janë bërë bashkë, të rejat janë bërë bashkë, burrat, gratë e këtij vendi kanë votuar si duhet, Shqipëria ka ecur përpara. Dhe kam shumë besim që sot është momenti për të treguar në Kavajë dhe në Rrogozhinë se vota e 11 majit shkon përtej ngjyrave politike, përtej dasive tona, përtej indiferencës, për t'u bashkuar të gjithë për Shqipërinë 2030 në Bashkimin Europian, për pasaportën europiane. Dhe më shumë se të rinjtë e të rejat, askush nuk e ndjen këtë nevojë. Të rinjtë e të rejat shqiptare, djemtë dhe vajzat, janë europian në të gjitha. Janë europian në shpirt, janë europian në mendje, janë europian në sjellje. Tani ka ardhur koha që të kemi edhe një pasaportë europiane dhe të jemi europian në letra. Të kemi dinjitet të barabartë me, pra të keni ju, se ne nuk jemi bashkëmoshatarë tuaj, fatkeqësisht, po nuk kemi ç'bëjmë, pra të keni ju, e të kemi ne të gjithë. Dinjitet të barabartë si qytetarë të Bashkimit Europian këtu në vendin tonë. Të gjithë ata që kanë udhëtuar, kanë studiuar jashtë, kanë punuar, kanë migruar, kanë ardhur, kanë ikur, e dinë shumë mirë se ç'do të thotë të mos trajtohesh si i barabartë. Unë kam studiuar vetë jashtë për shumë vite, kam jetuar 7 vjet në Kanada, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe e di mirë që kur ktheheshim sidomos nga aeroportet europiane, kontakti i parë ishte pozitiv, të prisnin të buzëqeshur dhe sapo të shihnin pasaportën dhe letrat shihnin me dyshim. Dhe fjala më e mirë që mund të merrje, se mund të kishte edhe kontrolle, ishte s'dukesh shqiptar, apo s'dukesh shqiptare, është kështu apo jo? Dhe duhet hyje në një debat të gjatë nëpër, nëpër radhë, për t'u shpjeguar atyre se Shqipëria nuk ishte e tillë, e atillë, e shqiptarët ishin të tillë e të atillë, e nuk ia shpjegoje dot, sepse reputacioni i Shqipërisë në botë nuk është ky që është sot. Shqipëria e ka ngritur kokën në nivelin ndërkombëtar, është bërë një vend me të cilin ne mund të krenohemi, jo vetëm këtu, po kudo është një vend që mirëpret sot 12 milion turistë, 11.7 milion turistë, u mbyll bilanci i 2024-ës. Edhe këtu në plazhin e Spillesë, e në Golem, në plazhin e Kavajës, kudo gjen turistë nga mbarë bota Gjen hotele të reja, gjen biznese të vogla që u shërbejnë turistëve dhe janë gjithmonë plot, gjen njerëz që kuptojnë që Shqipëria nuk është ai vendi që u paskan treguar as i njerëzve me bisht, as i njerëzve që nuk e duan Europën, po është ky vendi fantastik, i mrekullueshëm ku mund të jetohet, ku mund të punohet, ku mund të shkollohesh. Dhe vetëm mundësitë sot i kemi. Është fat, është mision historik për të rinjtë kryesisht, për vajzat dhe djemtë që të bashkohen të gjithë për ta bërë realitet këtë mundësi historike. Përkon dëshira jonë, interesi ynë kombëtar me interesin e Europës me dëshirën e saj për ta patur Shqipërinë pjesë të Bashkimit Europian. Dhe Shqipëria është vendi që po ecën në mënyrë më të sigurt, më energjikisht, më vendosmërisht drejt Bashkimit Europian. Nuk duhet ta humbim këtë mundësi. Në vitet në fillim të viteve 90, 90-ën, 91-shin, thirrja e parë e kësaj zone, e Kavajës, kryesisht edhe Rrogozhinës, ishte Shqipëri e lirë, Shqipëri europiane. Dhe të parët dolën për ta bërë Shqipërinë të lirë dhe Shqipërinë europiane. E njëjta thirrje sot dëgjohet këtu. Shqipëria përtej dasive, Shqipëria 2030 në Bashkimin Europian, pasaporta europiane që u përket të gjithëve. Dhe Nuk e themi ne, po e thonë faktet, se shpesh na kritikojnë, pse përmendni ju kaq shpesh Edi Ramën, edhe s'përmendni Partinë Socialiste, sikur këta kanë hallin e Partisë Socialiste, që ka fituar 9 herë radhazi e do fitojë për herë të 10. Jo kanë hallin e tyre, kanë hallin e tyre se nuk fitojnë dot në kënetë. Se janë bërë bashkë të gjitha rraqet politike të mundshme të së shkuarës e duan të mbajnë peng të ardhmen. Të ardhmen tuaj. Nuk e kanë me Partinë Socialiste, e kanë me ju. E kanë me të ardhmen tonë të përbashkët. E ne sërish u themi, pa asnjë kompleks, e bën Edi Rama, e bën Partia Socialiste e Shqipërisë, sepse e ka treguar që në 12 vite ka vizionin, ka lidhjet e duhura, ka alternativën, ka programin për ta përmbyllur këtë proces historik të negociatave brenda 2027-ës për të filluar ratifikimin në parlamentet europiane dhe për ta bërë Shqipërinë brenda kësaj dekade anëtare e Bashkimit Europian me drejta të barabarta. Dhe Ky nuk është slogan, ky nuk është flamur, kjo është më shumë mundësi për studentët, kjo është më shumë mundësi për të rinjtë, kjo është lëvizje e lirë e kapitalit, e njerëzve, e mallrave, e studentëve, më shumë fonde për fermerët, më shumë fonde për infrastrukturën në vend, për bashkitë, për zhvillimin tonë të përbashkët. T'i lëmë ata bashkë në kënetë, në dreqnitë e tyre dhe të vazhdojmë përpara Me numrin 5, me Edi Ramën, me Partinë Socialiste. Faleminderit shumë. Kam nderin t'i jap fjalën kryetarit të partisë, kryeministrit tonë Edi Rama. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit edhe. Më vjen vërtet mirë që m'u dha mundësia të vij këtu edhe të shoh një pjesë shumë të bukur të bregdetit që në këtë pikë nuk e kisha parë. Edhe duke ardhur këtu të takoj shumë nga banorët rreth e rrotull dhe tani të flas disa fjalë me ju dhe për ju, pa ju lodhur edhe pa i rënë gjatë, por duke ju thënë dy tre gjëra që besoj janë të thjeshta. E para ju jeni këtu në Kavajë, në Rrogozhinë, vajza dhe djem të ri që keni aspirata, keni ëndrra, keni shpresa. Dhe mbase një pjesë e juaja nuk e mban mend mirë se si ka qenë Kavaja apo Rrogozhina, se keni qenë shumë të vegjël, mbase disa prej jush e mbajnë mend mirë momentin kur Partia Socialiste për herë të parë mori besimin e qytetarëve të Kavajës dhe faktikisht e nxori Kavajën nga një gropë e madhe ku e kishte lënë ku e kishte lënë një forcë që lindi si forca e shpresës dhe që prej shumë vitesh tani më është bërë forca e të shkuarës. Forca e të shkuarës që përfaqësohet nga një nga një individ 80 e kusur që sot për fat keq sa herë flet i fiket llamba edhe ngatërrohet në ato që thotë Roma për Toma dhe kërkon votën, kërkon votën. Për çfarë? Për çfarë? Për çfarë? Ndërkohë që ne kemi një një arsye shumë të fortë. Unë kam një arsye shumë të fortë që t'ju them juve, t'i them bashkëqytetarëve, bashkëqytetareve tona se ky është kilometri i fundit drejt finishit. Ky mandat i katërt është mandati që nëse ne bashkohemi fort dhe nëse ne ecim vendosur, na jep ne mundësinë historike që të bëjmë histori. Na jep ne mundësinë që të çojmë në vend atë që ishte profecia e Gjergj Kastriotit, kur u la brezave drejtimin nga perëndimi dhe e përcaktoi fatin e Shqipërisë si fat evropian dhe që pastaj u kthye në amanet, amanet i të gjithë atyre që luftuan, besuan, ëndërruan, shpresuan, deshën një Shqipëri që këtu në Kavajë në momentin e përmbysjes së regjimit komunist mori trajtën e thirrjes si gjithë Europa. Kemi bërë rrugë të gjatë, kemi qenë shumë mbrapa, kemi qenë jashtëzakonisht mbrapa. Kemi bërë rrugë të gjatë. Kemi bërë rrugë të gjatë dhe këtë mund t'jua dëshmojnë prindërit tuaj. Prindërit tuaj që kanë parë shumë dhe kanë parë keq. Sidomos kur kanë kapërcyer kufirin. Sidomos kur kanë marrë rrugën dhe ju është dashur të përballen nëpër kufijtë e Europës me përçmimin vetëm e vetëm për shkak të pasaportës shqiptare. Sot ne kemi mundësinë që atë pasaportë, pasaportën tuaj, Ta kthejmë në pasaportë europiane të shqiptarëve. Ta bëjmë pasaportë Bashkimit Europian. Këtu në Kavajë ne kemi Elisën, po kemi dhe Ilvën. Ilva është vajzë. zonës, është nënë me tre fëmijë, nuk duket, po i ka tre. Dhe Ilva ka qenë studente jashtë. Ka qenë studente jashtë dhe e ka provuar vetë se ça do të thotë të jesh student i huaj në Bashkimin Europian. Atëherë Britania e Madhe ishte në Bashkimin Europian. Prandaj të gjithë ju që aspironi të studioni në Europë, cilido prej jush, cilado prej jush, këtu dhe në të gjithë Shqipërinë, duhet di që me pasaportën e Bashkimit Europian në dorë, nuk ka më tarifa 10 fish më të larta, por i ka njësoj si çdo student i Europës. Po, edhe ju të tjerët që doni të Ecni, të përparoni, të bëni sukses këtu. Duhet ta dini që me hyrjen në Bashkimin Europian, Shqipëria fiton një mbështetje të madhe edhe financiare që nuk e ka sot. Dhe patjetër që me hyrjen në Bashkimin Europian shumë programe që kanë të bëjnë me fëmijët, që kanë të bëjnë me rininë, që kanë të bëjnë me nxitjen e të rinjve drejt teknologjisë digjitale, që kanë të bëjnë me startup-et e kështu me radhë, bëhen programe shumë më të mirë financuara. Dhe të gjitha këto shkojnë drejt jush. Po dhe për ata që janë nga fshati, për ata që janë nga fshati, duhet ta dinë se hyrja në Bashkimin Evropian do të thotë 300 milion euro në vit vetëm për fshatin, që është një shumë që ne s'e kemi pasur kurrë dhe nuk e kemi dot me mundësitë tona. E në ndërkohë, patjetër që ju shkoni në shkolla dhe ju e dini shumë mirë se si janë transformuar shkollat. Të paktën besoj që nga klasa e parë sot e mbani mend si kanë qenë shkollat dhe si janë sot. Dhe kanë mbetur vetëm një pjesë e vogël e tyre që duhen transformuar, edhe ato do transformohen dhe kështu Shqipëria Do të ketë në të gjithë territorin shkolla jo thjesht si në Europë, po si shkollat e mira të Europës. Por unë sot përpara jush nuk e nuk e mbyll dot fjalën time pa ia dhënë fjalën dikujt që kur ka qenë sa ju ka filluar karrierën politike. Dikujt që ka qenë i vogël dhe i thinjur dhe ka hapur rrugë për shumë të reja dhe të rinj të tjerë që të bëhen pjesë e Partisë Socialiste, kur Partia Socialiste shikohej si dele e zezë. Ky është Pandi që e kemi sjellë e kemi sjellë këtu në Kavajë dhe në Rrogozhinë Edhe në Rrogozhinë dhe në Kavajë, po pra në rregull tash. Se kemi dhe Mamicën që nuk na lë të bëjmë gabime. Prandaj e mbajmë që mos bëjmë gabime. Ë e kemi sjellë këtu dhe parafytyroni pak në Kavajën që që mbahej për një kohë shumë të gjatë si bastioni i Partisë Demokratike. Ka ndodhur diçka që unë mendoj që demokratët e Kavajës nuk duhet ta falin jo për ne, po për dinjitetin e tyre. Jo për Europën, për Bashkimin Europian, për Shqipërinë 2030 e për të gjitha të gjitha këto që janë shumë të rëndësishme, janë më të rëndësishme se çdo gjë tjetër, por për respekt ndaj vetes tyre, se dolën dhe votuan për të pasur kandidat Kavaja nga ana e tyre, njeriu që donin ata. Dhe kandidati i Kavajës doli i pari në primaret e famshme të Tiranës dhe nuk është nuk është gjëkundi. E keni parë ju? E ka ngrënë bufi. Ia u hëngri përfaqësuesin. Është në barkun e bufit. Hyseni. Tani ça është kjo? Kjo është fyerja më e madhe që mund t'i bëhet një komuniteti politik. Dhe ndërkohë që ata Kavajën e kanë lënë pa përfaqësim fare, ja hëngrën kandidatin, e kanë lënë pa njeri, edhe dëgjoj që vjen vërdallë njëri me një parti tjetër, që thotë jepjani këtij se do i çoj andej e tjerë e tjerë, po këto janë të gjitha histori kënete, as mos i dëgjoni fare. Ne i kemi sjellë Kavajës dy deputete, që janë deputete, Elisën dhe kryeministrin e ditëve më të vështira të Kosovës, i cili e përsëris se është e rëndësishme për ju, e ka nisur politikën ja kështu. Nuk e di kujt kush të ngjan ty nga këta, gjeje vetë, po si njëri nga ju atje dhe E kemi sjellë këtu bashkë me Eldin që është edhe ai djalë Kavaje. Kështu që me po më lër moj zonjë ta mbaroj. Ua. E kupton çfarë do të thotë se kështu është kur promovon barazinë gjinore në ekstrem. Ja. Dhe bashkë me dy burra Në listën e hapur kemi dhe Antonelën që është e Rrogozhinës. 5. Pra 5 kandidatë nga Partia Socialiste dhe një kandidat i zhdukur nga Partia Demokratike. Viktimë, e ka ngrënë bufi. Pandi. Të dashur vëllezër dhe motra, Kalamaj do të thosha. Arriti dita që ky e ka më të vogël, fakt Zahun, kurse unë të mitë i kam mbi 25 vjeç. Dhe normalisht jemi këtu për të thënë me pak fjalë. Ne nuk kemi kundërshtarë sot ata të cilët përpiqen të thonë se e kaluara është më e mirë se sa e ardhmja. Ne problemin kryesor e kemi me zgjidhjen e shqetësimeve bazë që ju keni, jo vetëm për shkollën, por edhe për standardet dhe cilësinë e jetës, duke trokitur në dyert e shtëpisë më të madhe dhe më të pasur të botës me emrin Bashkimi Europian. Jemi jemi një hap afër. E kemi humbur këtë shans kur ne me shokun tim këtu kemi qenë të ri, po në atë kohë, në 96-ën, kryeministër ishte ky që sot është kryetari i opozitës. Pastaj ndodhi 97-ta dhe ne të politikës treguam se shpesh jemi një përplasje midis gjysmakësh dhe çyrykësh. Dhe ju na shikoni si njerëz të cilët nuk i kuptojmë, po e vërteta e vërtetë është se sot kemi ardhur t'u themi ju kuptojmë shumë mirë. Ju kuptojmë shumë mirë dhe kemi një çështje të hapur e cila është të qenit pranë jush. Ne e dimë shumë mirë që një pjesë e juaja këtu ndihen më të vetmuar. Megjithëse ka rrjete sociale, e ndjeni më të shqetësuar për sa i përket ku do shkojmë me shkollën, si do fillojmë një punë e kështu me radhë. Kjo fushatë është fushatë e detajeve njerëzore, jo e mitingjeve. Unë nuk do e them fjalën buf, mbaje me respekt, më thotë mua, po jemi në plazh, edhe më duket sikur jemi kthyer të dy në një vend që na ngjall kujtime shumë interesante. Jo, mua më kujtohet kur isha lakuriq, se më nxorën ata. E tha vetë. Kështu që kur bënim debat me kolegët e PD-s, ju ju thashë ky ju ka mundur edhe kur ishte pa gjë, jo tani që e kemi veshur ne. Ju falemnderit. Në 11 maj e dini vetë. Fitore. Ore shiko ta sqarojmë këtë, më fal. Ta sqarojmë këtë se juve jeni të vegjël, nuk i dini këto. Se do do habiteni, o ça thot ky, pa gjë. Ë, shikoni si është puna. Kur isha moshën e disave nga ju këtu, ë. Dola edhe unë për liri e për demokraci, po nuk i doja këta. Bufin me këta tjerët. Nuk i shifja dot me sy me thënë drejtën edhe nuk vajta. Se ndërkohë Bufi ishte me partinë e vjetër, kishte tesrën në xhep të partisë komuniste edhe bënte si shefi i antikomunistëve. Pandi vajti me komunistët, unë thash po dal nëpër Europë të shof botën. Edhe dola nëpër Europë, i ri, lirinë e fitova, edhe më thonë në Europë, ca miq që shiko janë ca plazhe nudo, që shkojnë njerëzit edhe Lahen siç i ka bërë natyra, nëna, zoti, si doni ju. E thash po e provoj mirë. Çka? Isha me një shoqen time, me ca shokë tjerë dhe vajtëm atje. Edhe bëmë dhe fotografi. Atje normal, s'kishte ndonjë gjë, me thënë drejtën, ja u them unë, nuk kishte asë gjë. Kur janë të gjithë ashtu, nuk të bën përshtypje. Edhe mas shumë vitesh kandidoj unë isha kryetar i bashkisë edhe kandidoj për t'u ribërë kryetar bashkie dhe këta kënetës se si e qysh, po s'është histori e gjatë, i marrin, i gjejnë këto fotografitë e mia, cullak, edhe më çojnë edhe telefonata anonime që tërhiqu se do të turproj me tjere tjere, unë thashë, ça, ça do më bëjnë këta mua? S'më shkonte mendja. Tërhiqu, tërhiqu, se do lësh name, do të do bëhesh gazi botës, se do të të pështyn gratë në rrugë, më thoshin në telefon. S'e kuptoja se ku ishte fjala, kur një ditë përpara se sa t'i botonin, i keni në Google, po, po, po ishit kurios, shkruani të Edi Rama nudo, del aty. Edhe, po tani, ça e muhabet kot, sa keni pa ju, edhe m'i çojnë me, me zarf, m'i çojnë me zarf, I hap unë ato, shoh veten time, po ishte mas shumë vitesh. E shoh veten time, gjëja e parë që më shkoi mend thash ore si s'jam më kaq i ri. Pastaj sigurisht që më erdhi siklet, thash ç'a do ndodhi tash, do më nxjerrin këta. E m'i nxorën gazetë. M'i nxorën gjithë faqja e gazetës aty, gjithë ky zdap, siç më kishte bërë nëna, por kuptohet 2 metra. Edhe Pandi u mbulua me jorgan, nuk dilte, nuk doli nga shtëpia ditë fare, iku. Iku kjo punë dha, edhe merrte në telefon maman time të shkretën, qanin hallet me njëri tjetrin, me Pandin. Të tjerët më thoshin, mohoe, edhe një javë kishte zgjedhje, ishte të dielën, kjo doli në fillim të javës. Mohoe, dil thuaj është montazh, është shu, thosha unë, po si ta mohoj, jam unë, si të mohoj, çka kam bërë, s'kam bërë ndonjë gjë. Unë s'isha politikan, isha njeri i lirë, si. Do të dal tash ta mohoj se unë kam bërë një turp, çka kam bërë? Mohoe, mor tani se s'ka kohë për këto punë etj etj dhe atë ditë që doli kjo, mbas dite kisha takim me të rinjtë. Koincidencë, te Ali Demi ishte një si pub atje. Edhe ishin mbledh të rinjtë Ali Demit dhe thash po po po. Mirë po halli ishte që kur ecja në rrugë më dukej sikur gjithë më shifshin lakuriq. Tmerr. Edhe shikoja kështu gjithë siklet. Shkoj atje thash unë nuk jam duke mohu këtë punë, dali ku dali, varja tani se si do them unë që s'jam unë. Mora mikrofonin atje, ata të gjithë më shifshin, edhe i them shikoni këtu, këta njerëz që duan votën tuaj, edhe në krye të kësaj ishte Bufi, që ta dini domethënë, Bufi, Bufi që nuk lë krevat pa hyrë, nuk lë vrimë çelësi pa e futur atë hundën që e ka si befana, e keni parë si e ka? Nuk lë, mor nuk lë. Keni parë sqepin si e ka? Nuk e lë, nuk lë vend pa e futur atë sqep, nëpër shpitë e njerëzve, nëpër familje, tek gratë, tek vajzat, tek të vdekurit, tek të gjallët dhe me atë sqep e bëri dhe atë punë. Po i doli për hundësh. I them atyre unë shikoni tash, këta sot kanë përdorur, kanë nxjerrë në gazetë fotografitë e mia private, në jetën time private. Kur unë kam qenë me dashurën time në jug të Francës, as nuk më shkonte mendja ndonjëherë në botë se do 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 kërkoja vota ndonjëherë, njeri i lirë, edhe Ça do të bëj unë tani? T'ju them që s'jam unë, jo, më unë jam. Do t'i shpërtheu një brohoritje e madhe aty. A, thashë unë, po këta janë në rregull. Kur po dilja jashtë ishte një djalë aty, s'e harroj atë. Gjithë tangërllik ai kështu, mosha juaj, ishte votuesi i parë, me një xhup. O plak tha. Erdha tha se jam votuesi i parë tha. E kisha nda menjen tha me votu për ty tha, po desha me të nigju ça do thoshe për këtë punë tha, po nuk më ke zhgënjy tha. Hallall vota ime. Kështu që e vërteta është gjëja më e rëndësishme edhe njeriu duhet t'i marrë përsipër gjërat që bën. Unë s'bëra ndonjë ndonjë turp. Sot sigurisht nuk do ta bëja, që të jemi të qartë. Atëherë Pandi s'do e bënte as atëherë. Por, megjithatë, edhe të fundit po ju them dhe një gjë të bukur tjetër. Ë kur uh, konkurrova unë për kryetar partie, Pandi ishte kundër, nuk donte që të bëhesha unë kryetar partie atëherë. Edhe konkurroi Pandi për sekretar i përgjithshëm. Edhe fituam të dy. Pandi ishte kundër meje. Fituam të dy dhe të nesërmen shkojmë te Partia Socialiste, njëri te zyra e kryetarit, tjetri te zyra e sekretarit të përgjithshëm, çfarë do bëjnë tani? Edhe i shkoj unë Pandit në zyrë. O Pandi thashë tash se ishim shokë shumë prej shumë vitesh, po nuk donte që të bëhesha unë kryetar partie. Kishte hall se do t'i do t'i prisha partinë e bukur. Edhe i them, o Pandi them, tani ne S'kemi ça bëjmë, jemi të dënuar të punojmë bashkë. Më tha mua, kështu, si e ka Pandi. Tha, shiko tha, uh, që të flasim për bashkëpunim, tha, duhet të plotësosh dy kushte. Çfarë kushte i thashë unë? Duhet mos veshësh më çorape të kuqe dhe të martohesh. I plotësova. Shumë faleminderit. Për martesën avash avash keni kohë. Keni kohë. Shumë faleminderit gjithëve edhe në në 11 maj në 11 maj për ju sipas meje është fat. Pse? Se shumëkush këtu është votues i parë, votuese e parë dhe nuk ndodh gjithmonë. Do merrni pjesë në shumë zgjedhje, zgjedhjet të gjitha janë të rëndësishme, pa diskutim, por janë zgjedhje midis partish, midis kandidatësh etj etj. Nuk ndodh gjithmonë që të kesh në dorë me votën tënde të bësh historinë e vendit tënd. Në 11 maj vota është për historinë. Sepse me atë votë me atë dhe nuk është, ma besoni këtë gjë, nuk është një votë që ne të marrim 71. Se 71 duhen për të qeverisur pa pasur nëpër këmbë njeri tjetër. Se ne 71 nuk diskutohet që do t'i marrim. Çështja është është një votë që ne të kemi fuqinë që në përfaqësimin e Shqipërisë dhe në të gjitha detyrat e shtëpisë që janë këtu, deri në 2027-ën për negociatat, për ligjet, për vendimet, të mos kemi, të mos kemi pengesa, të mos kemi bufin, të mos kemi kukumjaçka, të mos kemi lloj-lloj çyrykësh, por të shofim vetëm objektivin. Që t'i mbyllim negociatat në fund të 2027-ës. Sepse dera, ju thashë, është e hapur, por nuk do rri e hapur për gjithmonë. Dhe pastaj na rroftë, na rroftë ne. Mandati, nëse ne nuk kemi fuqinë që duhet na japi populli që ta përfaqësojmë dhe ndërkohë çfarë marrim përsipër atje në Bruksel të vijmë t'i bëjmë këtu në parlament. Jo të rrimë të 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 dëgjojmë lloj-lloj kua kua kuash atje. Por t'i bëjmë. Kjo është e rëndësishme të kuptohet nga të gjithë. Nuk është kjo për mua, për Elisën, për Pandin e për ne. Se po jua përsëris dhe herë tjetër, sikur bota të kthehet përmbys, Partia Socialiste nuk i merr kurrë më pak se 71. Nuk i ndodh. Është e pa është aritmetikisht e pamundur. Edhe sikur Luli të futet me aritmetikën e vet, prapë se prapë nuk i bën dot. Nuk i bën dot më pak se 71. Nuk i nxjerr dot, megjithëse ai përgjithësisht e ka më shumë. Nuk i nxjerr dot. Kështu që kjo është për të bërë detyrat. Se çfarë ndodh në negociata, që t'jua shpjegoj se është edhe është edhe për për informacion. Janë 1000 veta afërsisht. Dëgjo këtu ti më. O. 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 A më ku e ke menjen? Ej. O. Po që e ke i papa më, po të gjithë, të gjithë, ti ku e ke menjen? Më? Ha? E ke menjen mrapa, mirë. Shif përpara më le mrapa më, përpara më përpara. Është, është, hajde këtu, hajde, hajde këtu, hajde këtu. Çou, çou, hajde këtu. Hajde këtu. Hajde këtu se ti që e ke problemi aty, gjithë ata në rregull, vetëm ti, hajde. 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 Hajde, ulu aty. Ulu. Jo, jo, ulu aty. Ç'të bësh më? Ulu aty më. Ç'të bësh ti më? Ulu më aty. Ashtu, po. Shumë mirë. Ulu. Mos shif anej, mos i ngacmo ata. Ktheu kështu nga unë. Ktheu nga unë. Po, ktheu kështu. Ktheu më kështu. Ashtu, po, në rregull. Ashtu. Më shif mu këtu. Bashkimi Evropian. Ashtu. Janë 1000 vetë nga ana jonë, 1000 nga ana tyne që negociojmë për Bashkimin Evropian. Sepse negociatat bëhen për të gjitha. Për ekonominë, për drejtësinë, për arsimin, për shëndetësinë, për ujërat, për zogjtë, për peshqit, për të gjitha. Dhe sa herë që ne takohemi me ato, marrim detyra. Merr detyra ti në shkollë? Ë? Merr 200. Merr detyra. Po, i bën detyra ti? Si i bën? Shkel e shko apo i bën mirë? Sa mirë i bën? Ça nota shkeli më vlla? Teta, me teta ne nuk futemi në Bashkimin Evropian. Ne duhet të jemi me dhjeta. Po, me dhjeta. Dhe që të marrim 10, që të marrim 10, duhet që të jemi perfekt, e di ti. Se ti ti bo ushtrim Bo gjysmën e ushtrimit dytë, ke ushtrimi tretë, kap telefonin, futesh në YouTube. Apo ja, kjo është skema, e di unë. Edhe i thu mamit i bona unë ato. Pastaj kur kthehesh thuje po zysha s'e kuptoj mirë. Apo ja, ne nuk e bëjmë dot këtë lojë. Ne duhet jemi perfekt. Kështu që kur ne të vim në shtëpi nga negociatat, duhet që të shkojmë në parlament, t'i votojmë gjërat. Dhe në qoftë se na dalin atje lloj-lloj Lloj lloj tipash si puna jote, që i more i çorientove gjithë ata shokët e tu atje, ne nuk futemi në BE. Jo. Nuk futemi në BE. Ky ky ishte problemi që po krijoje ti atje. Dhe ça të bën BE-ja pastaj të bën atë që të bëra unë ty. Të ndan nga shokët. Edhe ngelesh tu tek pull. Ti je tek pull komplet. Ti je komplet tek pull dhe vazhdon bisedimet, po nuk je pjesë e grupit. E di pra, ne duhet të futemi në grup, të gjithë bashkë, me gjermon, me francez, me italian, me të gjithë. Edhe ti je nga Kavaja, ai tjetri nga Roma, nga Parisi, jeni njësoj. Keni një pashaportë, keni të njëjtat drejta, edhe nuk të shef dot njeri ty mo, thotë ama se nga Kavaja, i thu nga Kavaja, po pse ti nga je nga Parisi, po punë më dhe fort. E kuptove? Ashtu. Hajde, që Hajde, përqafoj që. Hajde. Shumë faleminderit se jeni dhe ndjell. Shko atje tash, ai do vish të ban, do mash, do të mash një fjalë. Ha, ha, mirë, si dush. Shumë faleminderit. Edhe me 11 maj, me 11 maj, me 11 maj, çoje dorën ti. Oh, ja prap shkoj atje me ngacmu ata. Çoje dorën. Pesën. Pesën, ha pra, pesën, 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 po. Tani të gjithë bashkë një foto këtu te dera dhe te ylli shqiptar. Gjithë.